mos u brengos për urrejtësit. Ata janë thjesht të zemëruar për shkak se e vërteta që ti e flet, hedh poshtë gënjeshtrat e tyre. Të thuash të vërtetën, është një zakon shumë i mirë. Nëse gjithmonë e flet të vërtetën, mund ta ruash veten nga shumë të lashe. Por rrëfim historinë e një njeriu, i cili bëri shumë gjëra të këqija, por premtimi i tij për ta thënë të vërtetën e shpëtoi. Një ditë, një njeriu drejtua Muhamedit alayhiselam. O i dërguar i Zotit, unë kam shumë zakone të këqija, nga cili prej tyre të heq dorë së pari. Hiq dorë nga gënjeshtra dhe gjithmonë thuaje të vërtetën, e porositi i dërguari. Pyet si premtoi se do të veproj kështu dhe vajti në shtëpinë e tij. Në mbrëmje, ishte gati që të dilte për të vjedhur. Para se të dilte, mendoi për një moment lidhur me premtimin që e kishte bërë të dërguarit. Nëse nesër i dërguari më pyet se ku kam qenë, çfarë t'i them? A t'i them se kisha dalë për të vjedhur? Jo, nuk mund ta them këtë. Por as nuk mund të gënjej. Nëse ja them të vërtetën, të gjithë do të fillojnë të më urrejnë dhe të të më quajnë hajdut. Madje do të ndëshkojnë për vjedhje. Kështu, ai vendosi të mos vi thatë natë dhe hoqi dorë nga ky zakon i keq. Ditën tjetër, ai ndjeu ëndje që të pinte verë. Kur po bëi gati që ta bënte këtë, tha me vete: "Çfarë do t'i them të dërguarit alayhiselam nëse më pyet se çfarë bëra gjatë ditës? Nuk mund t'i them ndonjë gënjeshtër. Nëse e them të vërtetën, njerëzit do të më urrejnë, sepse një muslimani nuk i lejohet të pijë verë." Dhe kështu, ai hoqi dorë nga ideja e konsumimit të verës. Kështu, sa herë që ai joshej për të bërë diçka të keqe, i kujtohej premtimi se duhet folur të vërtetën në çdo kohë. Një nga një, ai hoqi dorë nga të gjitha zakonet e këqija dhe u bë njëri shumë i mirë. Nëse gjithmonë e flasim të vërtetën, mund të bëhemi njerëz të mirë, musliman të mirë, të cilët Allahu i do dhe i nderon. Nëse Allahu, krijuesi ynë, është kënaqur me ne, ai do të na shpërblej me xhenet, i cili është vendi lumturisë dhe gëzimit.